koordinuar me komisarët e galave. Gjirimi I gomave në vend nuk sill kohën më të mirë. Kërkohet edhe një start tjetër I Elves Kosovës. Jo vetëm performancat motorit, por edhe pamja jashtme e krijuar për një aerodinamik të jashtëzakonshme që do t'i ndihmoj sigurisht në performancën që do ta ketë kjo super vetur e drejtuar nga Elvis Kosova me numrin 99 I vetmi garues tash për tash në kategorinë e klasit 9. Bete të shijet nëse do ta kemi konfirmimin pak më herët, si tash nëse Labinat Maliqi ka kaluar në klasin e 9 apo do të mbetet I vetëm siç ishte edhe në listën startuese pak më herët, vetëm Elvis Kosova në këtë klas. Kjo është një start I gjithë me atët aeroplanave. Go! Të shojmë, të presim kohën rezultatin. 9 presje 4 për 0 presje 5 sekonda më shpejt se sa koha ti më mirë ka përmirësuar pra kohën Elvis Kosova.